një ekspozit e veçant në Muzeum Historik Kombëtar. Novelat grafike balkanike, si nisi dhe si është gjithë rruga udhëtimi këtij aktiviteti. Faleminderit për ftesën, është një kënaqësi në fakt të ndajmë së bashku me ju një itinerar të jashtëzakonshëm për sa i përket novelave grafike në Ballkan, përqasjes së tyre me mentalitetin evropian, si dhe konkurrueshmërisë vet autorëve nga Ballkani në artin e madh të novelave grafike në Europë. Ky është një projekt evropian i cili është pjesë e platformës Creative Europe dhe një nga institucionet kryesore në të cilën merr pjesë është Muzeu Historik Kombëtar së bashku me Muzeun e Brashovit në Rumani, në të cilën bëhet një festival ndërkombëtar i novelave grafike me Muzeun e Comics në Belgjikë, që është nga muzeu qendror i këtij arti, si dhe me dy qendra të novelave grafike, një në Maqedoni, në Velesh, dhe tjetri në Serbi, në Leskovac. Ideja përgjithshme e këtij projekti është për të nxjerrë në pa si të tejkalojmë të shkuarën përmes nxjerrjes në pa të stereotipeve dhe të miteve që kanë patur historia e Ballkanit dhe si do të mundem për të ndërtuar një të ardhmë më të mirë nëpërmjet rrëfimeve të novelave grafike. Pra, vetë projekti quhet Ken, pra Ken for Balkans, a mundemi ne për Ballkanin, pra për të arritur dhe për të bërë të mundur që të kemi një perspektivë të re edhe në mesazhet që duhet të përcjellim, larg stereotipeve kryesore të nacionalizmit, të cilët e kanë çuar rajonin pothuajse 2-3 herë në luftë, larg stereotipeve shoqërorë, të cilat në shoqëritë konservative të Ballkanit kanë luajtur një rol më të madh, dhe për të bërë të mundur përçimin dhe idenë e një evropianizimi të përgjithshëm edhe të rajonit, edhe nëpërmjet rrëfimit të historisë përmes novelave grafike dhe komiks. Qyra, ju si drejtori këtij muzeu, përmendët pak më parë mitet ballkanike. A ka pas një debat mbi këtë, domethënë ose e kanë të kaluar këtë gjë, se shumë ne kemi Skënderbeun, dikush ka një tjetër, dikush ka një tjetër. Sigurisht që ky është një nga debatet më të nxehtë në Ballkan, i cili vazhdon edhe më tepër. Ne dim kemi mitin e Kosovës, që është pjesë qendrore e ideologjisë nacionaliste serbe, apo siç kemi dhe mitet e luftrave të ndryshme të gjatë shekullit të 6-17 ndaj perandorisë osmane, i ashtë të quajtur i mit që ndonjëherë përpiqen t'i vendosin Skënderbeut në Shqipëri. Ky tejkalim nënkupton një lexim më të mirë të historisë dhe rrethanave të historisë dhe mos nxjerrjen e përplasjeve etnike, por një solidaritet më të madh të popujve dhe të koncepteve historike. Çfarë dua të them me këtë? Kam parasysh për shembull që mitin i luftës së Kosovës, pra në Kosovë nuk ka marrë pjesë vetëm forcat serbe me Car Lazarin, por ka qenë një koalicion, siç dihet, i gjithë forcave ballkanike. Pra një rishkrim dhe një tejkalim i këtyre miteve ballkanik, duke e rinxhir në pa dhe një herë edhe princërit e tjerë ballkanik që morën pjesë në këtë betejë, sjell një rikonceptim tjetër të historisë. Ose për shembull kemi përfaqësimin idealist të lëvizjeve të kleftis armatolis në Greqi apo të hajdutëve në shekullin 16 dhe të 17. Duhet të kalojmë pikërisht për te këndvështrimi duke i parë si heroin romantik që luftonin për kundër perandorisë osmane dhe për t'i parë që ishin pjesë e një konteksti të gjerë social të kohës. Ashtu si që janë edhe disa amitet që na vinë në historinë tonë të ardhme. Për fatë kej, Shqipëria si që dhjetë ishte një vënd që e ndaloi besimin fetar në shekullin në vitin 1967. Atëherë një pjesë novelave grafike të cilat ishin në revistat Pioneri, Fatosja dhe për Ylha i trajtonin klerin katolik shqiptar si bashkëpunëtor të gjermanëve apo si bashkëpunëtor të italianëve, gjë e cila në fakt është e shkëlqyer. Po shikoj ballafaqin me këto vende ballkanike qëndron, domethënë është kundërt me po patjetër që qëndron, sepse për shembull në Jugosllavi me një lëvizje të madhe që ka patur që në Kroaci, që në Serbi, këto ballafaqimin midis forcave nacionaliste, pra po tretizimi
në mënyrë të shëmtuar i përpjekje që mund kemi parasysh këtu në Shqipëri gjatë luftës dytë botore, nëse marrim novelën grafike që i dedikohet komisarit Memo, ku forcat e ballit në Stali Protopapën janë si njerëz që han dhe pin, por nuk janë. Të njëjta gjë e gjejmë edhe në hapësirën e ish Jugoslavis, apo siç e gjejmë për shkakun dhe në Rumani, për sa i përket forcave mbretërore dhe forcave të majta. Një tjetër mit është prezantimi i gruas, pra si një heroin me muskuj të fortë, siç ka qenë një grafik që te i kalon të gjitha feminitetin e vetë, pra, dhe ka një lloj gjashmërie në perceptimin e figurës të është pikërisht kjo lloj ngjashmërie që ka bërë të mundur edhe përçimin e mesazheve të reja që ne duhet të sjellim përmes këtij projekti, sepse të paktën këto territore kanë qenë nën perandorinë bizantine, në çatinë, pastaj nën çatinë e perandorisë osmane dhe më vonë në shtëndërtimin e tyre vjen edhe perandoria e kuqe e komunizmit, nëse mund ta quajmë kështu, e cili krijojnë dhe ato mitet e veta. Pra, në çdo lloj perandorie ka ndërtuar mitet e veta, kombet ose të territoret të cilat janë banuar nga Ballkani. Pikërisht, ky është edhe thelbi i projektit, edhe nuk është, ne jemi duke vazhduar dhe në vitin 2023 ai do të mbyllet, akoma nuk e kemi gjetur përgjigjen nëse vërtet Ballkani ken, pra mundet për të arritur, apo do të duhen edhe forcat të tjera, dhe të them projekte të tjera kulturore për të bërë të mundur që të t'i kalohet kjo lloj, le të themi, klime, bashkëpunime apo mitesh apo stereotipesh që janë për Ballkanin, sepse çdo popull ka, pra në historinë greke shqiptarët dalin të kikin, ashtu siç në historinë shqiptare grekët dalin të kikin, në historinë e serbëve dalin shqiptarët të kikin, ashtu siç në historinë e shqiptarëve dalin serbët të kikin, apo shqiptarët dhe maqedonasit dhe kështu me radhë. Pra, shembulli klasik mbetet nëse Golgota serbe, e cila merr pjesë edhe gjithë zhvendosja e trupave serbe vjen në luftën e parë botore përmes porteve shqiptare Durrësit dhe Vlorës, duhet trajtuar jo si një akt heroizmi i këtyre forcave serbe, të cilat arrin dhe çajnë rrethimin për të, por edhe si një, le të themi, fisnikëri dhe bujari të shqiptarëve, të cilët forcat që ishin të telendisura dhe në një formë të keqe nuk i godisnin. Pra, është shumë e rëndësishme në këtë lloj arti që të gjithë studentët apo të gjithë autorët që merren të jenë të mirë lexuar për të përcjellë mesazhin e duhur. Shiko, shtetet ndryshme ballkanike e kanë traditë, e kanë pas më të vjetë traditën e këtyre novelave grafike. Ne kemi diku nga viti 62 me Agim Fajën fillojnë, pastaj me Safo Markun dhe të tjerë. Ka kjo një ndikim në këtë, dhe më thënë, dijet kjo... Sigurisht që ka një ndikim në këtë, sepse kemi parasysh që në vendet, në hapsirën e ish Jugoslave, pra kemi Kroacinë e cila ka qenë në prandorina Austro-Hungareze dhe që kishte një zhvillim, po qoftë dhe në Serbia, ato fillojnë të paktën rreth një shekull më parë, ka botime, ka libra, ka revista që dilin çdo të dielën në cilin njerëzit ishin të abonuar. Ndërkohë që në Çipri, ashtu siç ju e përmend, po kështu në Rumani ka të njëjtën lëvizje dhe në vende dhe në Maqedoni që ishte brenda hapësirës jugoslave. Ndërkohë që në Shqipëri fillon në vitin 62, imagjinoni për shembull sikur historia e Skënderbeut, Naimit apo këngët e Milosaos të ishin edhe me këtë lloj forme arti grafik në vitet 20 në Shqipëri, do të kishin formuar ndërkohë dhe ne shkollën tonë. Përballë këtij ballafaqimi, edhe kuptohet që artistët tanë, të cilët Agim Faja e kanë filluar, apo që ju përmend Safo Marku dhe gjithë me radhë, kanë treguar Zajmi, kanë treguar një art dhe një përkushtim të madh për sa i përket artit të tyre, por për sa i përket mesazheve ishin të ndikuar ideologjikisht dhe nuk arrin për shembull një punë mirë për me ciklin e kreshtnikëve, por jo i standardizuar në një, do më thëmë, kanë qenë ilustrimet grafike, por jo të standardizuar, sepse si shdijet dhe novel grafike që e të pak një sekuens me 3 ose 4, e cila figura e cila arrin që t'i japë mesajë. Dhe parë në këtë kontekst, dhe nuk arrim realisht, nuk arrim që
të kemi një zhvillim, por unë besoj se që nga viti 2014, kur organizohet nga Ministria Kulturës, novelet grafike, ka një brez të rinj autorësh, të cilët shumë shpejt do duhet që ta gjejnë veten edhe në tregun e madh të bashkimit evropian. Kam parasysh këtu që revista e Angulemit që prodhon në Francë, qendra shite 3 milion kopje në Gjermani dhe 2 milion kopje në Francë brenda një muaji. Pra kemi të bëjmë me një art i cili në vetvete duket sikur thjesht e zon, duket sikur thjesht e zon, por në fakt e paraqet më mirë dhe tregon të gjithë mesazhet dhe të një brez i ri, siç është brezi i ri, të cilët mund të ndërmarin romanin Conti Monte Cristo në një vëllim të vetëm, por duke kuptuar me qartë mesazhin. Ti kthejmë edhe një herë miteve. Të gjithë këto vende pak a shumë kanë prekur komunizmin, kanë qenë nën sundimi komunist. A ka një ngjashmëri perceptimi i figurës i heroive të kanë ngjashmëri? Po sigurisht që është heroi pozitiv i cili ishte pjesë e, le të themi, gjithë artë socrealizmit të asaj kohë, që ishte njëri i fort, njëri që duronte të gjitha sakrificat, i cili në luftën e dytë botërore jepte, sakrifikonte edhe jetën e vetë për idealin, pastaj në ndërtimin e socializmit ishte po ai grave forta me Moskvë me ne në fëmërinë tonë kuptojmë që revista Pioneri kishte pra në vazhdimsi botonte me disa numra rresh edhe romane të kësaj periudhe, për shembull Përsëri në këmbë të Dimitër Gjuvanit nga autorë ndryshëm në të cilët jepeshin të thjeshtëzuara pikërisht këto lloj mesazhi i cili për pra ky hero pozitiv, pra konceptimi ndaj armikut të jashtëm, kleri i parë me një këndvështrim negativ, stereotipi i gruas e cila edhe ajo është një heroinë e cila përtej feminitetit vet në fakt mendon për të ardhmën e vendit, krijojnë një bazë të fortë të një kulture të përgjithshme, tash quajtur proletare do ta quajmë, që u mundua të vendosin në këto vënde, por që me njerë pas rënjës komunizmit në shikojmë që ajo u zbe, si që janë edhe format e nacionalizmit etnik, cilat janë fort pranishme. Në këto që vazhdojnë sot në heroj, ne dim për shumën që Marko Kraljevic është vetëm një princi, jashtëruar një princ serb, është një feudan në shërbim për forcave të Bizantit, por nga historia, dim që edhe është përleshur me muzakaj tanë në malet e Peristerit dhe ka humbur që muzaika kanë fituar kosturin që ndodhet sot në Greqi, por ajo që ka dalë si miti Marko Kraljevicit është një luftëtar që lufton për lirinë e popujve, për pavarësinë dhe miti ti shtrihet në Maqedoninë e sotme, madje në Bullgari, e gjen në Serbi dhe në një pjesë e gjen edhe në disa pjesë edhe si Musa Arbanasi, si që ka shpeguar profesor Kristof Rashi. Pra, këto lloj mitesh me këto ndërthurjesh kanë krijuar pikërisht këtë kalcifikim të fort të historisë e cila shpeshherë ballafaqohet qoftë edhe në ndeshje futbolli apo qoftë edhe në po që jemi aktualisht, apo qoftë edhe në retorikën e përgjithshme. Shiko, ju jeni edhe drejtori këtij muzeu. Bëni aktivitete shumë të rëndësishme. Ky aktivitet ka pasur impaktin për ju në perceptimin tuaj ose në mendimin tuaj në atë që ju bëni vazhdimisht aktivitete të tilla. Si e konsideroni këtë aktivitet? Në fakt e quajmë një aktivitet shumë të rëndësishëm këtë aktivitet. Kemi patur një lidhje me degën e grafikës, me Universitetin e Arteve, si dhe me shkollën e mesme, Jordan Misja. Kemi dëshiruar që edhe shkollat e mesme të janë afër të artës, si që është janë Kukuzeli në Durrës, apo Berati, apo Vlora, për të ardhur, për të parë, edhe për të shikuar. Ka pas një jehon në televizion, në fillim, dhe vizitorët shumë të cilët vinë dhe shikojnë dhe e ndjekin me kënaqësi. Por unë do doja që arti novelave grafike në Shqipëri të ketë një më tepër frymë. Pra, do doja ndoshta e kisha si pyetje këtë të një nga si e mendoni vërgjësirin e kësaj? Nga revistat mediatike shqiptare, pra ndoshta ex libris, le të themi, ose pa përmendur, po të marrë për sipër që të paktën katër faqet e fundit të jetë një novel grafike në mënyrë të tillë edhe të jetë e përhershme, që
ky lloj arti të gjithë perceptimin e vet, pra të mos jetë vetëm ky konkursi i famshëm edhe botimi katalogut dhe këtu neve e lëm, sepse nëse shkojmë në Europë, në çdo librari do të gjesh patjetër pasqyrimin e këtyre artit e këtij arti. Realisht ka talente që merren me këtë, studentë talentuar të arteve që merren edhe me një nivel shumë të lartë, madje disa prej tyre unë i njoh dhe ato botojnë edhe jashtë, janë kanë porositë nga jashtë. Dhe më duket e jo fort si themi pozitive që këto botojnë për jashtë, që është mirë për ta, por nuk kanë hapësirë këtu për të botuar. Pikërisht kjo është një nga problemet edhe një nga hallkat pra që duhet zgjidhur dhe që unë besoj që edhe ky sensibilizim, ky projekt është pikërisht për ta risjellë në vëmendje artin grafik, pra jo vetëm te forma e konkursit, por edhe për t'i shtyrë pra autor të rinj që të arrijnë përveç së botimit jashtë të kenë edhe brenda, sepse neve kemi pjesë shumë të rëndësishme të historisë, të cilët mund të jenë edhe mund të kenë një pasqyrim qoftë ndërkombëtar. Imagjinojnë sikur një nga të rinj tan vendosi të bëjë luftrat midis Cezarit dhe Pompejit në po, të bërë territorin në konceptin të sotëm në territorin shqiptar, pra se si ndërthurën dhe se si mund të vi, të cilat janë edhe rrezona apo qoftë epokën e Skënderbeut, apo qoftë mitologjinë tonë të ciklit të kreshnikëve, apo qoftë kontaktet, takimet e Ali Pashës me Bajronin, apo një ilustrim të veprave të Bajronit me subjekt shqiptar, pra se dhe në anglisht dhe në shqip, se si mund të shkonte kjo lloj përqasje ndaj historisë. Ju vetë në perceptimin e kësaj ose në kurimin e kësaj ekspozite, sigurisht ka qenë një autor shqiptar, të cilin ne e kishim në intervistë, mu duket se është shumë moderne konceptimi i ndërtimit të kësaj ekspozite. Se cili ka vendin e vet, si me një yll, në sistemin e një ylli, simbolin e një ylli, që ka ajo. Atëherë ylli kishte simbolikën, sepse për një kohë të gjatë ka qenë simbol i cili i bashkoi këto vende në Ballkan, por në një kohë shkatroi dhe i ndau dhe shkatroi dhe kulturat e mëparshme. Kuratori kryesor i kësaj është Nikolao Pepene dhe ndërkohë të gjithë menaxherët e tjerë të projekteve dhe studiusit kanë dhënë opinionin e tyre, ndihmën e tyre për çdo shtet për t'i venditur dhe për t'i nxjerrë në dritë. Nuk mund të themi që në një projekt është çdo gjë shterruese, pra që ka dalë në dritë e gjithë historia e novelës grafike shqiptare, por jemi munduar që të hedhim dritë, prandaj nëse ndonjë autor i periudhës viteve 60 ose 70 nuk do ta gjej veten, kjo nuk do të thotë që ka një lloj qëllimi, por edhe për shkak të mundësisë limitizuar që kanë fondet e bibliotekave në Shqipëri, të cilat nuk janë ende të digitalizuara. Në diënin time sa po ka përfunduar digitalizimi plot i revistës Osteni, e cila në fakt duhet përshëndetur, është një arritje, por aty nuk kemi novela grafike, kemi karikatura ose të dhe grafika, dhe është tjetër në moment që do të jenë pikërisht të digitalizuara qoftë koleksionet e revistës Pioneri, Faktosi apo Ylka, ku kryesisht ishin të pasqyruara këto novelat grafike shqiptare, të do të jetë një mundësi dhe një përqasje tjetër drejt këtij arti dhe në Shqipëri. Si drejtor dhe si studius, si historian që jeni, keni menduar që historinë e Shqipërisë më të thjesht në këtë formë, me ilustrime, të bëni një botim dhe ju si muze? Do të ishte mrekullueshme dhe pikërisht për këtë gjë ne do të donim të bashkëpunonim qoftë edhe me sponsorat e tjerë që neve na mbështesin për të bërë të mundur këtë lloj pasqyrimi. Ne kemi ecur me thjeshtëzimin për shembull le të themi të guidës për fëmijë dhe pas kësaj do donim pikërisht këtë gjë, sepse mundesh të isha të vizitoja kampin e Mauthausenit në Austri dhe aty pash filmin fotografi Mauthausenit, i cili që në një botim shumë luksoz në të mirë, i cili ishte i gjithi në, si në artin e komiks të novelave grafike, cila bënte sens dhe kishte mundësi, pra edhe pse që një histori dhimshme, por pash që vizitorët shumë e blinin ndërta edhe unë, sepse është një mënyrë tjetër komunikimi, pra nuk ka gjë më të bukur kur
arti me, me historin ndërthurjen së bashku. Pra më vjen mirë që ke këtë ide, besoj që do ta shohim të realizuar. Shpresoj. Dhe pyetja fundit, ky aktivitet do të vazhdojë apo do i deri këtu e kishte? Ky aktivitet mbyllet në vitin 2023 në mars, por pas kësaj nuk do të thotë që ne do të ndalojmë. Tashmë Muzeu Historik Kombëtar e ka në pjesë të vëzhgimeve të veta artet e novelave grafike, kështu që do të bëjt mundur qoftë të botim, apo qoftë edhe në një botim tjetër për fëmijë, qoftë edhe për të marrë pjesë, nuk e dim nëse do të ketë një post projekt, një fazë të dytë të këtij projekti, në cilin sigurisht nevojitet sërish për të aplikuar dhe për të fituar në Creative Europe. Faleminderit që ishit me mua. Faleminderit Knejsi. Të dashur miq, kemi ardhur në fund të emisionit Art dhe Art edhe për sonte. Faleminderit që na ndoqët dhe mos harroni që do të jemi sërish së bashku në ekranin e RTS2HD të premte në ardhshme në orën 20.